tatim paguset e ndryshëm, ku planifikohet për shembull tatimit ngritet 200% për ekonomitë edhe biznesit në vitin e ardhshëm. Është shtyrë për në 2026 në një vendim të qeverisë. Tani për shkak kemi zgjedhje është. Do të ikë fushatës zgjedhjes. E tash, gjitha këto tregojnë që ato reformat dëgjojmë hapsina për blerjet votuesve. Po, pavarësisht këtyne, qytetari është pjek politikisht dhe mendon sa ka në gjepin e ti dhe cilët janë mundësit për dalë matutje, një dalë matan. Dhe në këto zgjedhjet do të ndryshojnë qasjen dhe unë besoj që do të kemi një qeveri ndryshe. Shkurt, zotëri Hasani, për shkak të kohës, mund të ju shohim kandidat për deputet në këto zgjedhje, t'i ktheheni kuvendit apo jo? Ka kërkesa për Partisë Demokratike, ka kërkesa për bashkëluftëtarëve, ka kërkesa për miqve, shokve, qytetarëve që t'jem pjesë për sëri, jem ka shqyrtoj si mundësi. S'keni vendosë ande? Akome nuk kem vendosë, po dhe na duhet dhe pak kohë për do analize, po bas atyne që deri tash, bas kërkesave, besoj që po. Besojni që do të kandidoni, e keni... Që do t'jem pjesë e listës. Të PDK-s, apo të nisë mësa AK-s, po besoj kur thatë bashkëluftëtarëve? Po, bashkëluftëtarë i kam edhe në Partinë Demokratike, edhe në nismën social-demokrate, edhe të alianca, edhe të vetëvendosje. Kam bashkëluftëtarë edhe të lidhe demokratike. Po, unë do t'jem... Nëse do t'jem në listë, do t'jem në listë e Partisë Demokratike. Aty ku keni qenë edhe mërë deputet. Faleminderit shumë për kohën dhe bisedën, zotëri Hasani. E ndërkaq policia...